punuar. Jam në një proces të vazhdueshëm të dokumentimit të çdo fenomeni dhe problematike. I ftoj mediat gjithashtu të jenë mjaft transparente në këtë proces. Është mirë në tyre, pasi ato duhet të respektojnë qytetarët, duhet i raportojnë fenomenet në kohë dhe duhet i japin një kontribut për ato që do të vinë nesër, që është një shoqëri plotësisht demokratike. Dhe njëkohësisht për të qenë të gjithë sa më me rrethana lehtësuese përpara sistemit të llogaridhënies që do të vendoset me hir dhe me pahir fal votës qytetarëve shqiptar 25 prill.